në studio. Jemi përsëri në emisionin Dumet Knoq dhe jam këtu me Gjigjin. Gjigji, a je gati ta presim ashtu siç duhet nusën e ardhshme? Unë kam që kuri gati jam. Le të hyjë nusja! Duke shumë bukur. Faleminderit. Duke shumë bukur, dukeni të dy. Duke shumë bukur, duke shumë bukur, më thënë drejtën. Faleminderit, Ermal. Jemi mbledhur këtu sot për të bashkuar këtë martesë të këtyre dy plumbave. Plumba. Në qoftë se dikush, sepse unë i kam këtu unazat, nëse dikush ka diçka për të thënë, le të flasi tani ose të heshti përgjithmonë bushoti Zajmina. Kapi pak lotin, kapi lotin. Lotin në sytë e nuses. S'ka lot. Gigi. S'ka lot, se beja montojmë. Gigi. Je gati ta thuash premtimin tënd? Po. Po. Atëherë. Jeni po. E dashur. Jeni shumë mirë. Jeni shumë simpatike. I ke sytë plot me lëngë. Lëngë. Ua, Gigi. Qike. Mësë më bëmë të gjë ordinerë. Pas do të një folë të mamë. E dashur. Që ditën e parë kur të pashë. Me këto sy. Me këto vetull. Me këto hundë si gjiri. Me ato thojt e gjatë. Thashme vete time. Shpini kësaj e kam bytur zhulli. Por unë të betohen sigurisht që do të pastroj zhullin, do të pastroj shpin, do të laj, do të shplaj, do laj robat, do i ndirë të telat, do t'i thaj, do i e kurosh, do t'i plerat, edhe po si bëra të gjitha po të shpis, do marrë gruan. Do marrë gruan, do t'i bëj. Po si do marrë gruan, ti po marrë tonë shtu ma buqa. Po për të ndimuar. Dram. Dram, kjo është një dram. Për të të mamë të qaj. Qaj, po ti mund të qash, Zajmina. Po jos, mund të qaj, ja. Zajmina, jemi gati, për premtimet e tua. Gjigje. Po. Nuk di qëfar fati pas kam patur që të njoha të. Kur më shema ato sytë, ndjej që më shkunde tapetet për brënda. Tapetet, më shkunda. I shkunda tapetet, më shkunda brënda. Më shkunda më bukë për brënda. Ti zjove të këmua. Kur është zjove? Ndjenja që kumbojnë më fort, se zërja ti, që shetë. E kratë vjetër, sova, lava të i qëtë. Bukë e thotë. Kjo është dram, kjo është dram. Kjo është për duar trokitje, kjo është nuk e dirë. Kape, kape Gjigjin që po qanë, Gjigji që qanë. Ka në gushti Gjigji që qanë. Më preku, më preku thellë. Oh, mish, mish. Unë kam këtu unazat dhe jam gati me autoritetin që mje publiku dhe duar trokitjet e tyre ti shpallë këta burë dhe grua. Ka në gushti. Je gati, Zajmina, t'ja japësh unazën burit tënë të arqëm. Gjigje. Po. Një sekundë, një sekundë. Një sekundë.
Ti e zotri Gjigje. Po ndua burin tim dhe nuk mund të martohem me ty. Qi burin me këtë? Po hiko me gjithë të dasën. E iku! Po se mina, po shkomi! Ale, ba, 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 ba! Ua! Kjo iku, ba! Ua, Gjigje! Kjo iku! Ja, po kjo ishte të fërën shumë. Ajo iku! Ma odhim, ba! E pra mish. Kjo është jeta, kjo është drama. Qa drama, po jeta është e pa drejt shpesherë. Jeta është e pa drejt, sepse ja kur qaj. Po që që të gjerë, Igu? Qaj që më pak. Ajde, ma ajde. Qaj që më pak, se po flasë, po flasë, duhet të duham dhonë. Jeta shpesherë na përplasë në për situatat pa parashikushme. Si që ishte dhe ike e nusës nga altari. Dhe ja kur Gjigje. Gjigje i cili po përjeton qastet më të vështira të jetës. Kjo është drama e ti. Drama e ti, por jeta jo gjithmon të merë për poshtë. Sepse nga kjo ikje, Gjigje fitoi plot 100.000 lek blerje në Big Market! Qaj! Gjigje! Po, është e vërtet! Gjigje fitoi 100.000 lek blerje në Big Market! Dhe kujdes, kujdes! Të gjithë zonjat që janë këtu nga Big Market kanë dhurat nga një pako fasoleta! Wow! Falas! Të gjithë zonjat, të gjithë, i gjithë publiku! Kjo është fuqia, kjo është drama. Gjigje, falenderoj që ishe këtu me ne sot. Gjithashtu. Në dua me të knoq, ne të presim për sërin, që se gjeme i gru tjetër.